U QK-ja nuk është duke rekrutuar asnjë person me dhunë ose në format si shtrajtojnë mas mediat, por u QK-ja ka shpallur mobilizimin e përgjithshëm gjithë kombëtar të moshave të cilat I takojnë kontributit dhe I takojnë ushtrisë që të veprojnë në Kosovë në radhët të ushtrisë që të Kosovë. In Kosovo, the Kosovo right now has been turned into a reserve in which the people are killed, massacred, in which the bodies of the dead people have been burned. And this all is happening on the side of the Serbian military forces and paramilitary units of Mr. Milosevic. Nuk neve na vjen keq edhe vetë zhvillimi I luftës. Mirë po, nuk ishte vërtet kjo që NATO ka provokuar problemet, ato kanë qenë projekte të parapregaditura, si, edhe po nuk intervenoi NATO. Neve kemi paralajmëruar një muaj përpara, shtabi përgjithshëm I ushtrisë lindore të Kosovës ka paralajmëruar për aksionet të cilat kanë qenë të parapregaditur dhe sikur mos të ndërhyjmë te NATO. Mirë, me ty veçmërim, ka vizim të akimit. Thank you so much. Yes, I get it. Hello.